Ta kisha ditë këtë gjë më përpara, kush e di se ku do isha unë sot. Të gjithë njerëzit kanë dështuar dhe vazhdojnë të dështojnë në mënyrë të njëpasnjëshme. Dhe kjo është diçka e pashmangshme. Dështojnë në biznes, në marrëdhënie, në komunikim, në sfida të ndryshme. Kjo është diçka krejt normale, sepse pikërisht nga dështimet ne nxjerrim mësimet e duhura dhe bëhemi përherë më të zhuar. Pra në fund të fundit, dështimi nuk është ka diçka e mirë. Por në qovë se ne mësojmë për dështimet dhe bëhemi më të zhuar, ku është problemi me dështimet? Problemi në fakt është pak me i thërë. Nuk është të dështimi, por është tek frika e dështimit. Dhe tek frika se si do në shojnë e tjere, do në shojnë se dështimit në pravë. A e kuptojnë, se që farë forës në kohë, ne e frika. Edhe pse e dimë se dështimit e përmërësën, ne prapë ndjejmë frikë në dështimit. Andaj, kuptojnë që dështimi është pjesë e rutinë për të sukses. Kështu që, mos e lërë frikën të të mbajtë të vogën, dështojnë.